Dashur me që pam kështu edhe këtë storje që na njoftoi më shumë lidhur me jetën, ndërta kisha thënë pak më private të sportistëve të njohur në mbar botën. Normalisht kjo ka të bëjë shumë edhe me gjendjen ekonomike të çdo shteti, andaj edhe shuma e fitimeve të tyre ato helikopterat privat kanë të bëjnë shumë me këtë. Ndoshta ata që i kam studio nuk kanë helikoptera, nuk kanë shtëpi që kushton ndoshta një mobilje 2 milion dollar, mirë po ata e kanë talentin e ne jemi shumë krenar që i kemi, i kam në studio duke nisur prej Kushtrim Ushicës. Mirë se erdhem. Mirë se gjeta kërme. Ridvan Vlasaliu dhe Dardan Berisha. Mirë se gjeta. E po amë dhe storion, kisha dash që të marrë një komend, një mendim të shkurt prej juve të treve lidur me atë qka e po amë. Apo nuk do shumë me u diskutu edhe me u komentu? Po, u po shumë tjarë dhe mesajë ishte se të jesh talent në një vend super fuqi, konkretizohet jeta ose vlerësohet dhe e pomë se qëfar të ardhën e maramen se fitojnë këta sportistë të daluar. Tena me të vërtet ka talent në gjitha sportet, mirë po nuk normalisht, edhe vlerësohëm, po jo që mund edhe të realizohen ato, sepse jetojmë ku jetojmë, edhe normalisht që edhe jemi pajtu me ato, mirë po jo që nuk kemi pas gjithë një sënimin që të arrim edhe më lartë. Pra të tjera se qka vlerësohet, do t'i diskutojmë vetëm pasit marrë edhe komentet e Ridvanit dhe Dardanit. Po, në kisha me thonë që ata sportistë që jetojnë jashtë, dhe me thonë që në Amerikë, në Evropiane, e prejkëzojnë disa privilegje, ma shumë se na që jemi sportistë atë në Kosovë, sepse kisha do është ta lidhë këta dhe me gjendjen tonë ekonomike që kemi në bandë, dhe në vendit Evropiane apo në Amerikë, ata e kanë në përkrojnë shumë të sponsora, ku të na në Kosovë mungon edhe ligji për sponsorizim bi sportin dhe besaj që kënë dikën se po të kështë me qenë këj ligjë e këshëm pofë shumë a letë edhe na sportistat që të kemi edhe përfitimin me sport. Shtu që e shalidhë shumë me Ridvanin që ligje për sport mungon këtu dhe që ajo është nështa ndër problemet kryesore tana, të përmënoj që nëse veç kësh ardhë ligje për sponsorim dhe sponsorat ishë një inkuadru ma shumë, sigur të dhe nivelli ishë rritë, po atër edhe kushtet për ne ishë ngonë shumë atë mira, që që përmënoj që ajo është njona prej arsyve kryesore, por se një djetër është që na duhet me këqyrë na në qëtu në Kosovë që jem që na derivon këna basë probleme shumë atë mëdhaja se që to që i kemi qëtash, përmënoj na këna kalu prej një fazës shumë të shtirë, ta është ka fillu sportin më ngritë, përmënoj që këna kohë, dikush duhet mja njësë, për më vjen mirë që na jena që ata, përmënoj që tarë në kanë me kohën për sportisa tjerë shumë a mirë. Nivelli i Kobe Bryant, i Klitschkovave ose Kasiljasit janë shumë të radhë, që asë sportista në është në krejtë botë janë 500, është të kështu që pëmënoj që ata janë shumë të radhë, a më pëmënoj që normal se cili duhet me pata qëllimin e vetë për me arritë diresohën sa të muret ma shumëti, pëmënoj që edhe kushtet kërë kanë më përmirësu, ka me ardhë nivelli i njajshëm ose nivelli i knaqëshëm i sportit në Kosovë, dhe pëse qëtash për qëtash nëse i këshyrim kushtet që fari kem, po besoj që së është keqë. Oke, të ndalëna pak tek fusha me cilën mirët Ridvani, tek kickboxing. The që sportet e ne në Kosovë kanë pak privilegje. Të flasim pak për fushën të andet të kickboxit, ose ti në fakt si person që mirësh me këtë sport, kanë mungu privilegjet në rastet shumë ta, ose sa je i knaqun me mundësi që të ofrohen, me përgzimet, me gjitha këto? Unë kësha me thonë që unë mirëna që 14 vite me këtë sport, dhe privilegje që kemi pas për shtetit apo për sponsorat, kanë qenë ato vetëm të udhëtimeve që ne kanë mbulu udhëtime, shpenzime dhe udhëtimeve, dhe kësha me thonë që sporti jonë, sporti kickboxit, po folim e në që ati, nuk e ka ndë një privilegje të madhë, që është për shambë si në Zvicër, Gjermani, ku kam qenë të disa herë të boksoj, po... Se, që ka nga mungon këtu që nuk ka privilegje për kickbox? Po këtu si stëmë, dhe me thonë, nuk i kemi përkrojnë shtetërore, dhe me thonë, sepse me herë dhe cekët ajo norma që nuk kemi sport olimpik. Po kësha me cekë që dhe formula në nuk është sport olimpik. Apo ka shumë tjera sport olimpike, cilat janë shumë të shikume në përbot, ku
ku e kam privilegjet e veta, si cili sport e ka vlerën e vetë, kësha me thamë. Dhe na, si shqiptar, apo si kam, je shumë, ma shumë për sport individuale, dhe kësha me cek që kickboxer nuk e ka, dhe me thamë, privilegjet e meritume, si që meritan, nuk i ka. Kushlem, flasim pak për futbolin, për pozitën tënde në klub, edhe për privilegjet që ndoshta ke fitu për gjatë këtyre viteve që mirësh me sport. Po, duhet të them... Ka dalim futboli prej kickboxit? Po, futboli në vendin tonë, se shumë mirë e sqaroj se sporti fusha në cilën është me të vërtet, nështë është ma i lonë në anash. Futboli të në ka pas tradit. Po, desha të them një zë që sportistët zakonisht e kanë profesionin e një sport që e dojnë. Pra është një, e mira kësaj është që e ushtrojnë një profesion të cilën e dojnë, që e vezli. Dhe mandej, gjdo gjë që vjen nga futboli, si pasuri, apo privilegjet, apo fama që vinë, ato janë me të vërtet dhe që i ashtojnë kësajna, dhe është diçka shumë e mirë. Kjo e motivon dhe jep vullnet gjdo sportistët dhe besoj që të na, ma shumë është kjo që e mon futbolistin edhe gjdo sport tjetër. Të na në përdalim nga kickboxit, normalisht që përveç hargjimeve, shpenzimet që vajti ardhje që kena, kemi edhe pagat edhe kontratat e ndryshme. Mirë po, nuk është e knashme, kur e dim që hiq ma lartë se në rajon janë matë mira. Mirë po, nuk kemi të pranuar në UEFA dhe FIFA për të luajtur ndeshje zyrtare apo të marim pjesë në garat si që është Europa League apo Champions League. Dhe prap duhet të cekëm ata që ligji për sport nuk është të funksionu dhe nuk është, normalisht nuk është aprovu dhe besoj që kjo do t'i lehtëson të shumë gjëra duke i hapë rrugë sponsorve. Pra presim që kjo do të ndodhë së shpejti, me që jemi edhe të pranuar tani në kënë, besoj që do të hapën dyrtë, si që është edhe duke u përfolj, se edhe basketbol, edhe futboli, që njën si dy nga sportet më të mëlaja dhe me më ndikim, nga të cilat edhe është duke u zhvatë nga ana e federatave sërbëve, se dhe të normalisht nuk dëshirojnë që të deportan Kosova në këto dy fusha. Dardan, Federata Basketbolit Kosovës ka premtuar që më brenda një kuhe shumë të shkurt, dhe më thëmë FIBA do të ketë pranimin e Kosovës në fushën basketit. Tregom kjo, do të thëtë për juve shumë edhe ndoshta ka zgjupak ato shpresat për me mujtë me pas, ndoshta pëse jo një jetë tilë dhe me qenë gjithmonë synimet e juja sa ma afer. Mëndaj, ka me që një hapë shumë i madhë për basketbolin e Kosovën së pranohën FIBA, normal që nivelli i ligës ka më ngrit, sponsorave ka me ardhë litarë të huj shumë, sigur të shumë atë cilësorë. Besoj që këna me lujt në ligë me ekipe Euro Challenge, atër që elën edhe rrugë për reprezentacion të Kosovës në basketbol që se këna pas deri tash, ose këna pas shumë pak, kështu që pëmënoj që edhe Rinia, kam janis mu i kuadrun është ta ma shumë, dje që basketboli është në shta sporti ma i popularizon këtu në Kosovë, sidomos tash kur lujnë edhe në Balkan Ligë edhe po të regojmë që na dim edhe më organizu, edhe di me lujt edhe dojmë këtë sport shumë, kështu që pëmënoj që kam me koni hapë shumë i madhë për tardmen, për basketin e Kosovës, po besoj edhe për sportin, një farë mënyrën edhe për prezentojmë jo vizë basketbolin, po krejtë sportin, për të regojmë një kulturë që lojnë e funit që këna lujnë Balkan Ligë, një avë ma heret me njëtën skuadrë, me njëtën qytetë në kandohën, njësën shumë i keqë, këtu i këna skandohë asë një ekses, edhe i këna të regu shembul që është duhet më organizu një ndeshë basketbolit që një sport, që pëmënoj që na kena sportista, na dojmë sportin, na sponsorat e dojnë në investu, normal që kur vjena dhe ligje për sport, ka me ndryshu shumë edhe pëmënoj që qëllime tona edhe si lojtari individ, po edhe si grup, kanë morit apetitet, normal që edhe fëmija atërë kur e shë që
2-3 lojtarë janë të arritë qëllimin, kanë motiv më shumë edhe për me lujtë dhe po mendoj që kanë me pas më shumë talent edhe më shumë nivel. A qëndron basketi më mirë se sa futbolli dhe kickboxing në këtë rast, kur është puna te këto privilegjet? Po mendoj për privilegjet nuk e di se nuk jam i inkuadruar shumë në këto sporte të tjera, po mendoj që po deri në anëse, po mendoj që basketbolli është numër 1 në Kosovë, është më i popularizuar, është akushtet tona, sidomos si Gal Prishtina çfarë ka dhe PEA, momentalisht dallojnë prej secilit sport tjetër që është grupor, se individual është nështë edhe ma fështirë një anë, po tjetërë në anë është ka ma pak vynë financim ose mjetë, varet normal edhe prej sportit, po na jena përshamu 12 veta plus trenera, do më ka shumë aty lojtarë njëjtë edhe në futbol, vynë infrastruktura që është që mungon shumë futbol, njëjtë edhe në basketbol, nuk i kena kushe diçka, po shkën tu, po në mirësu, po mëne që një farë privilegjë pak matë mire kem, ama petë se petë ajo më krasi me Evropë ose me shtetet tjera nuk është, ama duhet më në përja fillë, po të regoja petë që duhet më janisë diko, po mënoj që na jena një farë rrugët mirë, një farë drite për eshojim që të kohën e fundit me pranimin e Federatës Basketbolit në FIBA ka më qëllë shumë sene. Ridvan, dhe ta shpallëm që dhe me thonë kemi synime për pranimin ndërkombëtare në se cilën fushë të sportit edhe falëm për ato dalimet që janë jashtë dhe brenda këtu në Kosovë. Plasim për respektin edhe të mirat që i keni pas nga sporti gjitha këto vite që miren e. Cilat janë të mirat që dheri tash, mi thonë, me thonë, me një fjallja, ja ke pa hajrin kickboxit? Unë kësha me thonë që të që ka mërë që mjena që pimos është fëmijërore me kickbox dhe këmë zuhë shumë, dhe me thonë, këmë përfitu shumë të këti sportit. Vetëm materialisht, apo? Jo, këmë përfitu për të që ka mërë. Njërë profesionale? Njërë profesionale që mas pari e këmë pas shëndetin gjithë më nivel, më ka largu shumë si thmi pi rrugve të këshia, nështë në më thonë. Dhe kështu që materialisht nuk ka përfitimi përveç se sponsorat që në ndimojnë paka shumë, po shpresoj që në tardhëm, dhe më thonë edhe kësë sport kickboxi të ketë një respekt matë madhë. Dhe me thonë, Ridvani, kickboxin e kam bajt vishë në palisë të rrugve të këshia, mu përlesh, jo. Jo, jo. Edhe pse kësi e profesional. Dhe me thonë... Në njëherë pak, a? Ja, ja. Kështërim? Pasunin matë madhe që më ka sjellë, futbole është mest shosnin, dhe me thonë që kam në gjithë Kosovën, edhe në gjitha venet ku kam lujtë. Kështu që kjo është një prej asaj që kom fitu nga futboli. Ndërsa nga anë financiare, shiko, nuk është kur të marrë mesatare në Kosovë, në përgjithsi, se sa është mesatare e pagave, futboli qëndrën aty, ndoshta pak përmbi mesatarën. Nëse dhe je i daluar në ekip ose në futbolin e Kosovës, mund të kalosh dy fishe në mesatarës. Por, kur e ki parasysh se në futbol, karjera nuk është më shumë se atë pagës, atë të ardhën e më shumë se 10 vjetë, nuk mund është më imri. Se deri në moshën 20 vjetë, me siguri të konsiderojnë si i talentuar, perspektiv, dhe kontrata e parë dhe tjetë për funi mesatarë, me siguri. Dheri sot e shojnë që je shumë i nevajshëm për ekipën dhe kontributi i talentit tëndë është i nevajshëm për ekipën, atëre fillon që të vinë dhe kontratat më të majshme. Dhe nuk do të zgjatë, sidomos në vendin tonë, nuk zgjatë më shumë se 30 vjetë, 30 disa kusur vjetë është varët prej karierës si e ki ndërtu ndër ato vite, pra aty duhet përfshi edhe lëndimet sa të kam për cilë, nëse ki pas fatin mëse me pas lëndime, atëre me siguri që karjeta ko me të qenë edhe me gjatë, sepse s'ki pas pauza, s'ki pas pauza gjata, pra ku t'lojnë jashtë fushave, sepse ato edhe din me t'lojnë mrapa me stagnu. Kështu që, kur të marrën parasysh gjitha këto, ajo pak, ato t'ardhën nuk jenë të mjaftushme, sepse duhet të siguroj diqka sportistët, se që i pomë ata ishin edhe më të daluarit, po flasë nështë edhe në mesatarën e Evropës, botës, ku besoj që gjithë sigurojnë një jetë të mirë edhe pas futbolit.
Pra vetëm në këtë pikë, nuk isha me thonë që jena të knasën, sepse sa, për të zhvillu një jetë sa t'je aktiv, është e mjaftueshme besoj, por jo edhe për të mbajtur një familje ose me siguru diçka për ta. Mirë the, sepse storia që e pam tregoi shumë qartë se Kobe Bryant bën edhe numrin e 6 në listën e sportistëve më të pasur. Që ka helikopter private këto, Dardani helikopter nuk ka. Ska helikopter, normal, Kobe Bryant është nështë lojtari ndër sportistët më të mirë në botë edhe ndër lojtarët më të mirë gjitha kohënave në NBA, kështu që është shumë vështirë më krahasu me diçka që është shumë e rrallë dhe ndodhë nështë ta një herë në 10 vjetë krejtë botë, jo në këtu në Kosovë. A më mënej, unë kështu privatisht, më mënej që jam shumë i knaqën me sport që jo marë, kom jetu në disa shtete që më ka bo një farë njëre me mësuese, me pa një kulturë ndryshe që është prej Kosovës, kom jetu në Spanje, kom jetu në Kroaci, kom jetu në Poloni shumë vjetë, kom njoftu shumë shokë që tha dhe kushtrimi me sport, njëjti kom njoftu dhe kushtrimin edhe ty dhe krejt njerës këtu në Prishtinë. Në im ka jep tepe shumë si kulturë, si jetë, ndështë ta financiarisht njëjtë së mëjë mua në kupën i me korisho sportisa tjerë këtu në Kosovë, si do ma sa heken edhe qyshë i kanë kushtet, së kom që ka mua në kua. Di që kom mujtë nëse kësha najtë në shtam Poloni ose kësha vazhdu në Evropë diko tjetër, nështë ta kushtet e kësha pat matë mira, po në kom pas një farë ideje tjetër, nështë ta kom pas që me kryu t'i shka tjetër, me kryu nështë ta një histori që u bom basket në Kosovës, nështë ta përshkak temin edhe plët tjerëve jena qëtu ku jena dhe për që ta shumë mirë, ka shikuz, dhe me thonë. E këmë bo një farë, në kry një farë seni tjetër, nështë ta jo veç me shku në kushte financare për mu koncentru, nështë ta dhe në bësene tjera që nështë ta ka me lonë gjurë me dhe që e lo krejt basketbolin. Ojna ju në halo e miri, kam 26 djetës, më mënaj halo për me përfundu kur gjëveq, a më mënaj që ka edhe shumë punë, thash na jena ndër sportista që ja kena fillu qatë shtek sportit Kosovës ndër komtarizimit, po më vjenë mirë që jena qështu qështu jena dhe po mënaj që jena një rukë shumë të mirë për me bojë. Me kushtë në NBA ose në Evropë, Euroligë ose me lutarë cilës botërore si jena asë afer, amë nësë kena për çka më anku, po besej. Kushtrimi ma herë të tha që fama e gjitha këto janë veçbinë dhe bohen matë mira kur je sportiste, sidomos e dim që sporti din me qenë nga një herë dhe pak vulgar fatkeqësisht këtë një në Kosovë. Sa ke pas dame edhe të mira prej famës me qenë se basketi, si që the, edhe dim gjithë që është një prej sportëve matë shikume në vend? Po me daj ma shumë ku pas shumë ma shumë të mira, normal që kur jenë qendrë me mendis edhe është sportin numër një dhe nështë ta jam dërë basketbolistat më të mirë këto. Normal që ka shumë sene që të ndodhin edhe të mirë dhe të këshia është presjoni, po përse ta dhe e gjenë motivin për me vazhdu të ankonë edhe për me pas sukses edhe me bo diçka me ekipin cilin lukë ose në shtetë ku lukë, kështu që pa t'i fazë, pa famë, pa këto nuk kësh pas sens a sporti. Mendon që ke dit me menagju mirë famën? Po miraj, unë e veç jem koncentru nështë a kom mujtë me bo dhe ma mira, po miraj që unë ma shumë jem koncentru në senet tjera, dhe më thonë sukses, për thjeshtë me pas sukses që aty ku lukë, në qatë shtetë ku lukë. Më mëndonë, ma shumë e këmë këshyrë suksesin se veç famën ose sielin temën, është ta me i me thonë ashtu adin jashtë parketit, kur e di une që kur arë treningi ose kur arë loja, unë i këmë japë 100% dhe përmë që përqëta ku do që shkajt t'i vazë për që ta më kam vlerësu, ose shikuz, përmënaj që qaja është, përmënaj ndjenja ma i mira, përmënaj, mas, kur e këmë pa një farë video, këmë të fikret shatri, një djali tina i vogël, është dy vjeqarë, halë Amirës dinë me folje, mërë topjën, dërda në Berisha, Gjunë, ashtu, që ajo është njëja maj mirë, është tep një motiv, për kur të shojnë ata me pas një farë lojtarës, një farë simboli që me thonë, që po du me bosë si aja, si kur e din që jetë tjetër, ki për një me shumë motivë, shumë motivë për mjë apë që ati sportë, dhe ma shumë për me kryu diska më të mirë.
Kushtrim edhe Ridvan, po e përmendim vazhdimisht që sporti t'jep mundësi të gëzosh respekt prej njerëzve, prej dashamirëve të fushave të ndryshme të sportit. E besoj që edhe ju jeni gjithë në situata të tilla, siç ndoshta edhe përmendi Daldoni, të shohësh një fëmijë të vogël të ketë ndoshta idol ose simbol në të ardhmen, është ndjenjë mirë padyshim. Mirpo ka edhe asë momente të tilla që duhet përballesh edhe me ata që mendojnë që nuk e ke jap maksimumin ose kundërshtat në ekipit tjetër, edhe ndoshta shpesh herë edhe me vetë kundërshtarin. Si keni pas raste të tilla, si keni ditë me i kalu, me i menaxhu? Ridvan, Kushtrim, cili doni? Tash do më thonë isha para 10 dite në Zvicër, në Zurich, Zvicër, ku edhe sfidova titullin kampionit evropian. Dhe pas meshit, kur fitova, do më thonë ka qenë një kënaqësi shumë e madhe, ku aty në atë mesh kanë qenë edhe me disa persona me aftësi të kufizume dhe ku domethënë nuk ka kënaqësi më të madhe kur ata të ftojnë dhe do kanë qenë me bofat e çmojnë ato që ja ke bë. Edhe desha me cekë edhe një që për kundër ty në sportet kolektive që është për shembull në basketbol apo në futboll apo në voleybol ti mund me luajt e ki një sezon për shembull e ki 20 loja sa në kickbox, në box është në match, domethënë që ekipa aty nuk ka, domethënë luajta në këtë lojë, keq, luajnë çetër mirë. Domethënë sporti jon i kickbox është më sport që dush me kon maksimumi përgatitur, domethënë është shumë pak hapësira me gabu. Kushtem. Po fama në kur ti i famshëm duhet të kesh gjithnjë kujdes. Nuk është se famën e kemi ndjek, fama vjen vetë. Juve, po, kur të je sukses shumë pra, kur të punëm për të pasur sukses, normalisht në sport, në profesion që ne kemi, mëndej fama vjen vetë. Është knasi, më shumë kompletu senet mira se të këqia. Përmeni edhe Dardani, ku normalisht ato pjesë ku një fëmi vogël, sepse e din që perspektiva dhe fëmija të sheme një sy më të sinqertë. Dhe ato e dinë që me të vërtet i rëndësishëm për dikon, dikujt i pëlqen si sportist, se çfarë bën profesionit. Por gjithsesi desha të përmenë edhe në përveç djalit vllaut apo një vetmi që i kam, edhe një bashkëlojtar i Emil Lirdon Kuka e ka një djal që është po ashtu 2-vjeçar i cili i kërkon t'i shutojnë dhe thotë mushica, e kom po vetë, dhe më thonë me disa gjerime që mi ka të regu edhe mu Liridon Kukaj, cilën e përshëndes edhe Liridonin edhe Alpin, djalin e Liridonit. Këto janë gjanat mira, janë gjenjat mira, shë panelet. Sa që në mjetët ma cuditshme që i merni në rrugë, si do mos dështa një dit ose dy pas ndeshjeve që i keni? Po, pas fitore, pas fitore, me të vërtet, kur delsh në qytet, është një krenari, ndesh krenar, kur të gjithë të urojnë për fitoren, për performancën e asaj dite, edhe ku do që të shkojsh, vendet ku i frekuentojmë zakonisht, me të vërtet nga bëjnë të ndihem mirë, duke nga uru, duke nga thënë, duke nga rekronë. Nga rritë vështë. Kushtrimi tha që vendet ku ne i frekuentojmë nga presin shumë mirë. Po për Ridvanin, frekuentojnë dhe një vend kështu në Prishtinë, Adel, me qenë se po thuj që në kickbox duhet vazhdimisht me pas maksimumin edhe ndoshta të merë shumë ko, jo ndoshta po sigurisht të po të merë shumë ko për gaditja para gjdo ndeshje që e ke. Po ku të kam kohën e lirë dhe me donë, i frekuentoj gjitha lokale ku i frekuentoj në rinja, në Kosovë, në Prishtinë, dhe me thonë ku të kam kohën, dhe me thonë se ka dhe maherët kemi me të vërtet për gaditës shumë trona, kur të kemi përgatitur para meshëve dhe kemi, do me dhëmë, tem 5 meshe në vitë dhe koha shumë e pak, do me dhëmë, që frekventojnë ndëhollë. E kur është fjole se si i menagjojmë, apo si te i kalojmë ato situata, më e thjeshtë është modestia, pra me modesti mas leti i kalon dhe lenë për shtypet më të mira. Me tu është?
Qao. Po pajtohë shumë mendimin e kolegës. Unë me kushtrimin jam të ankohen, shtu se një qao. Qao me qao. Vendet që i frekuentani, ju bujnë me undi Aqmir. Ta shridhen po fulli se e di një rast përsa ta. Aqmir ju bujnë me undi, sa që gjithmonë keni vendet ma të mira në për kafeterit ndryshme, në për klaba. Besa aty ju shkrujnë edhe emrat, nufkat e jujat sporteve, qovë golmani, si së qujnë ty, mandejt dardani, ti shkrujnë dëbë një më vjetë. Êshtë ndjenje mirë edhe kjo, besoj? Po normal që është ndjenje mirë, është... Nesë në adha ta, kem shumë... Adhe ju dilim që të venet e njejta, s'ko s'kom pos njerë. Po përsatoj ta Shridvanit. Se pas s'kom pos... I tha Shridvanit, kom përbuj, përsatoj ta është ta me të regurot. Normal që është ndjenjë mirë. Po menoj, unë e personalisht me me folë... Edhe pëse s'dolim shpesh. Po, personalisht unë e me folë që... Për një me, një qështu e dalë mëse një relaksim, jashtë sportit mu më ndimon shumë në karierë. Për një me, më ka ndimu të ankohen qështu që akum bo. Dikosh mundet me këqyënonen e keqen, dikosh mundet me këqyënonen e mirë, unë e di qka është mas mirë të i për mu dhe për trupin të emë. Shë që është një relaksim i mirë, unë e rri shumë shpesh me kushtrimin, këdhe kjo është sportist kulminant këtu në Kosovë. Po menoj që nga bënë mirë mu bo, mu një, nga jep një farë relaksimi. A mendoni që ata njerës që mendojnë që veç pse e sportist nuk duesh me dojlë kure ka nga bem? Po menoj unë e në Evropë, këm lujtë për një me lojtarët nivellit botërorë, që lujtë në NBA, këm lujtë kondër, këm lujtë bashkë me ta dhe di që është ata silën. Më ka ndodhë verës me qenë Londër, mi pa futbolistat kulminant botërorë. Njëjtë atë vene ku këmë qenë edhe one dhe që është jënë silë normal që ashtu që është silë në edhe one, kështu që pëmënoj që se cili ka nevoj për atë trupin e vetë ose për mentalitetin që fare ka ose që është mësu për më relaksu dhe pëmënoj që gjithë ku ndodhë ajo njëjtë. Diku i bënë dëmë, diku jo, në varës dhe se cili ka trupin e vetë dhe se cili duhet me përshtatë ata për vetin një sport. Gjdo njone që punën të njovën ka nevoj për një relaksim, për një restartim trunit, trupit. Edhe për të fillu njovën edhe për të koncentru për ndeshën e radhës, sfidën e radhës, duhet të jemi pak më të relaksuar edhe nuk në bën keshë edhe neve një dalënë. Po normalisht gjdo gjë ka kufi, duhet pasur kufi edhe në këtë drejtim. E më ndejë normalisht kër fillon njava, fillon e cikli i stërvitjes ose para pregaditjes për ndeshën e radhës, duhet koncentru maksimalisht edhe ajo e dalën, besoj që e bën vetën, e bën kontributin e vetë. Unë e Dardani nështë ta dalëm, nështë ta bimë sy që dalëm, mirë po mos të harojmë vitin në fund vitit 2014, po pak. Nuk të ngëlej këtë modest, po jëmë zedhë si sportisti vitin në Prishtinë, ku pas ta i adorzova për vitin 2014 Dardanit, e që të dytë jemi dhe shifemi në klubet e natës, mirë po... Po jo, edhe shumë shpesh, nuk... Po pas ndeshe, pas ndeshe, gjithë një pas ndeshe... Edhe se jo vishë individuale, edhe ekipore i këna pas, edhe krejtë... Për gjithësi në... Kur i fitojmë ndeshe, sepse atëherë edhe ne ndihemi... pak më mirë për dollar, sepse dhe ne përjetojmë rënd humbjen dhe atë humbje normalisht mundohemi të taj kalojmë ndryshe, po jo edhe tu e qajtë, sepse duhet me ndu edhe për lojnë tjetër. Ridvan, besoj që për pas përgaditjes fizike ka shumë rëndësit ma dhe në gjitho sporte dhe përgaditja psikike edhe normalisht që gjithë ne kemi ndë njerë hallet, teloshe cilat munduemi me i te kalu, dikush i përbalon më let, dikush më rënd. Ka pas raste kur Ridvani ka pas në një telash ose mënyra se sa ndikon problemi psikik në një paracitje të ndër një ndeshje? Shumë në thonë që e dinë Dardani dhe kushtrimi që me të vërtetë është shumë ndikon shumë nëse ki me problema të shka dhe ndikon në stërvitje. Po kështë atë orë më lidhë që me dollë njërë, në bëgjitha jemi edhe na njerës dhe kemi nevojnë me më relaxu apo me dollë, me arru pak sportin që e bojna, sepse ndikon edhe në parashitë tona, në sportet tona dhe probleme, si do mështë, kur kemi gjitha probleme, unë për vete mënona mi largu me trening. Oke, do të ndajna pak ndështa dhe të basketi, a me ndonë që në mungon në një guard, në një kontest, si kurse në NBA që është All-Star,
për me mujtë ndoshta me vlerësu ma mirë sportistin që e kemi? Mëraj... Basketbolistin këtë rast? Ma sportit na duhet me ngrit nivelin, për me po, me po asë ndeshëve, ose në NBA ka... janë 50 sportist ose basketbolista kulminant që kanë me metë sigur në historitë basketbolit, kështë që atje ka sens, edhe të na ka sens, edhe ka lojtarët mirë, në që federatave që ka fillu për me menu, për me bo All-Star Game-in. Për më nëjë është ma shumë zbavitje se sa nështë ta një vlerësim, ndo një lojtarit normal që si cili lojtarit që aty fëtohet njetë shumë mirë. Unë e kom lujtë në dy All-Star-a në Poloni, që unë konë gjigant me organizim, edhe kanë zgjatë 3 ditë, kështë që atje një farmire ka pas ma shumë sens, po dhe këtu du të mja fillu, në po tham gjatë, du të mja fillu për ditë shkafit, du të me të regu që na dojmë, që na dim, na kena që, kur sportisë të vlerësohet, normal që ka dhe një farë obligime, ose një farë presioni për me vazhdu, se për një me, na kena shumë pak sportista, dhe që ata sportista për një me du të për mi vlerësohet, dhe mi rujt një farë mënyre, se edhe si popullin a shumë i voglë, është që përmenoj që ata sportista që i kemë për një me du të tonë kohën mi rujt, mi vlerësu, ose mi majtë afer vetit, është që në fundit na për e prezentojmë shtetin, tani se cili individualisht vetën. Edhe besoj që të gjithë jemi krenuar me juve që ju kemi edhe na prezentoni si që është mësë mire se cili në fushën e vetë. Këtu për fundë doja që se cili për ju është nështë ta të më tregoni nuk e din që fëse keni ndo një vizion për periudën më shumë se 10 vjeqare për vetën e juj. Qka kushtrimi ku nuk do tjetë më në Prishtinë si portier? Keme ndu diqka? Ku do të mund të ashojmë kushtrimin pasi që nuk do të ketë më sport për të një marë? Kushtrimi më shumë se gjysë jetë ose thuja 20 vjetë është me futbolin, edhe jam shumë i lidhë me futbolin, kështu që mendoj që edhe pjesën tjetër edhe pas përfundimit karierës t'jem afër futbolit. Kam mendu që gjatë përfundimit ose atëherë kur të afrot koha të kryjt disa licensat futbolit, të trajnerit, kështu që në një mënyrë do t'jem afër futbolit, po si nuk e kam mendu, nuk e kam vendos, kështu që në Kosovë do t'jep prap kontributin për futbolin, normalisht duke fillu me Kosovën, ku pastaj nuk e di, sepse po vim besoj edhe ditë mira, po hapën dyrt edhe për futbolist, nështë edhe për trener të futbolit ose të sporteve. Oke, Ridvan? Ashtu dhe njëtë si kushtrimi, dhe me thonë, ja kena më përkushtu gjysën e jetës të i sportit, kickboxit, dhe besoj që edhe në tarëmë të të merëm me këtë sport, të ashtu nësë fundë me kam hapa dhe klubin tim kickboxit, dhe besoj që aty dhe jetë vazhdimi. Dardan? Unë edhe 10 vjetë po menej me lujtë basketbol. Në Kosova për kuse, në këtë aspekt jemi ai për foljune. Më varet prej nivellit që kam e konë vitin e ashëm, si galë Prishtina dhe Kosova, normal që në kësha patë qef këtu menejt për me garu, më shta nivell pak matë lartë që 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 kjo, nësë është që kjo që është që tashti, po besoj që është koha për mjë e lëtarve tjerë, trinë, është për me tregu vetën edhe për me ngritë, nështë ta nivellin e tyne. Masi që e lo basketbolin, Halas Komenovic, një farë andre e kam të voglë që e kësha pa që e me qëllë një shkollë gjigande për fmi, për talenta shumë të mirë që jonë, jo veç më Prishtinë, po krejtë Kosovë, për me organizu një farë ideje që e kamë në teme, nështë ta për me kryu prej 2-13 vjetëve deri në 20 vjetë kur vjenë mosha një basketbolistit për nështë ta me orë në nivel tjetër, që aty jo në mjë një mosë, që aty në ashta masë shumë të sportista binë prej juniorve që jonë, dojnë me kalunë së njerë, në qatë kufi binë, dhe me dhonë nuk mund më gjithë në sport të seniorave dhe atër e lojnë basketbolin, ose në futbolin, ose sport e tjera. Shë që pëmënoj që aty kësha po që ma shumë më koncentru, pëmënoj është një vishë një ondër, kështu, në ashtë se di që shë realizot, ka më konë ligje për sport, nështë ta ka më konë ma letë. Ama që ajo është një farë andre që tash që kam, më përdo gjatë halua kursi ditë, unë që tash e kam halua karjerën të eme, në është të jam që tash moshën matë mirën për basketbol, kështi që më nëjë që kam halua punë më rena në parket.
Okay. Me qenë se të kemi këtu, jemi dëshmitar të ndeshjes së kaluar ku pate një lëndim edhe besoj që gjithë shikuesve ju intereson di për gjendjen Dardanit. E normalisht doja të falenderoja kështu publikisht, me qenë se sot ke pas edhe angazhime të tjera dhe do të jesh në loj bashkë me lojtarët të tjerë. Po, mendoj lëndimi nuk është aq shumë serioz, po mendoj që shumë shpejt kam u kthy. Nështë ta sonte është nështë një munges shumë pata që për me lujt në Theran, në Suare, është një atmosferë shumë e mira, më po mendoj që kam me kon afer ekipit tem, po mendoj që ata kanë mja dalë, kanë me fitu, edhe po mendoj që shpejt kam u kthy në ato lojt që janë edhe më të rëndësishme edhe mja e kontributin tem për klubin tem. Oke, okay. Storjen që kemi me po ata, shkoat bëj me aksidentet, ta shdo t'i kur s'keni me pas, po ju përsa keni pas në njëherë, aksidente me vetur? Po, dy, po, kom pas, njëftë. Pas, disa. Disa, pas ke përvoj pak ma t'kej, se po m'dupet. Kam përvoj të aksidentet njëftë. Shumë mirë të jenë. Sa drama, drama. Unë e kom pas, po në po kjeshe se kem shtu kredi, shtu që qaj është adi në rëndësi, do të më kujdes. Rritvan? Jo, aksidente, vës. Ok, faleminderit shumë që ishit këtu të tretë, po juroj shumë suksese në vazhdimësi të punës juaj dhe po shpresoj që herën tjetër, kurdo që zhvillohet një bisedë e tillë me një temë të njëjtë, në storia t'jeni ju, jo ata që i bëm. Faleminderit. Faleminderit.